qeri me Miko dhe familia e tij nga fshati Fera si Fierit, e kaluan natën në makinë. Sot u kthye në banes dhe u përballën me dëmet të shumta të shkaktuara nga përmbytjet. Jo, e xhapili është futur brenda. Po që disa gjarprit do ketë. Siç duket nga pamjet në katin e parë të shtëpisë, ka ende ujë dhe balt. Po që mendem, gruan e kam të sëmur, es me diabet, i vati dia 300-350, fjetën në makinë lartë aty. Çfarë dëmë shka shkaktuar sot? Të tëra që jam brenda. Që të themu, nuk jam dhe në gjendje tani të flasë shumë. Këto shtëpitë e mia i këm baruan. Se çdo vit që vjen lumi, ato shkatrohe. Nuk bëjnë me. Do mundohemi t'i pastrojmë, po ku do vëmë flamë? Do flamë të brenda. Lagështia e merë nga vëndët. Edhe familjet të tjera janë dëmtuar shumë. Minibari ujë, frigoriferi të tëra ujë. Ka fletu djalin ujë, mos në dhe këtu janë, ja, ja kam të sëmur djalin. Edhe këta i ka zënë ujë, sa do i ngritëm neve, i ka zënë ujë poshtë. Dy divanët, ja, do lapi robave. Ja, i shmbushur deri atje poshtë. 1,20 m, sa që ka hyrë ujë nga dritarja. Po ku e kaluat natën brenda? Në përqiton, në përshok. Ikëm, u larguam. Ku gjetëm vend? Të shtetit me hapi kanalin këtu dhe të esh kullusi atje në fund, ti iki ujtë. Të rëmbeu, u shkarkua këtu. Duke mbushur gjatë dent, u mbytë jo këte dhe rranë një vetë. Këta i ka ngritë të shpit. Kjo shpi e 7 vjetës e vla, ju kullonin kanalet. Banorët e Ferasit nuk kanë besim se do dëm shpërblehen. Në 2015 më ka rënë banesa në Alumi. I kam letrat këtu, nuk më ka dhënë shpërblimi shteti, ja ku janë letrat. Të gjithë të zarar e ka bërë kanali mas që erdhen e bënë gjysëm e lanë gjysëm. Prandaj, i lutemi shumë Armando Subashit me këta hajdutër që ka dhënë që punojnë, edhe vjedhin lekun e shtetit e nuk e bëjnë punën sakt. Unë jam plakt 78 vjeç me gjithë plakën edhe jemi mbytur. S'kemi ku të vemi, ku të rrim. Kemi ndajur në solet mërëm, fletëm solet lartë. Na premton 2015 do të narëhipin dhe shërblimin. Na i morën dokumentat, na tallën. Bëm pra për herë dytë, na tallën. Na bëm për herë tretë, na tallën. Dy herë, brenda vitit, na toli lumi. Tani si bëhet kjo punë? Na premtoj vetë rama këtë ra, do a japë, nuk japë me thë. Drejtori i emergjencave pranë bashkisë së Fierit, Maksim Zaka, bën të ditur se në këtë qark janë përmbytur afro 100 banesa dhe pjesa më e madhe ndodhe në fshatin Feras. Sot në mëngjeset doli urdhri kryetarit të bashkisë Fierit, zotë Armando Bashi, janë ngritur komisionet e vlerësimit të dëmeve të mundshme që kanë ndodhur pranë shtëpive. Kanë dalë të rënë komisionet? Po, tani këtu jeni me komisionerët, tani fillojnë punën. Edhe në Novosel të Vlorës, aty ku vjosa doli nga shtrati, uji është të rrequr. Niveli ka shkuar në 6.4 metra, nga 8 që ishte mëngjesin e së dielës. Gjithsesi shumë toka bujqësore janë ende në ujë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.